Në ditën ndërkombëtare të Mjedisit, shoqëria koncesionare që ushtron aktivitetin në zonën e trajtimit të mbetjeve në Tiranë, Integrated Energy, i është përkushtuar pastrimit të një prej zonave më piktoreske dhe më të vizituara të Tiranës, të Liqenit të Prushit. Punonjësit e shoqërisë koncesionare IEBV në bashkëpunim me studentë pedagogë nga një universitet privat hoqën mbetjet nga breku me qëllim sensibilizimin e opinionit mbi mbrojtjen e ambientit. Ne me kompaninë Integrated Energy kemi patur dhe bashkëpunime të tjera, qoftë si sponsor apo si dhe në printimet e habitateve dhe të gjithë këtyre kërkimeve shkencore që ne jemi ndalur. Ne kemi dërguar student pranë kompanisë për të bërë internshipet, praktikët e punës, pse jo detyrat e kursit, kërkime shkencore, temat e diplomave. Sot ishte një tjetër ditë shumë e rëndësishme. Është zgjedhur kjo zonë, është një zonë dhe piktoreske që shërben dhe qytetarëve të Tiranës. Faleminderit kompanisë për gjithë mundësinë e dhënë. Kemi zhvilluar praktikën një mujore pranë inceneratorit. Sot kemi marrë dhe nismën së bashku për pastrimin e liçenit tu, që është preso që do da ndimoj edhe për aktivitetet tjera. Administratorja Integrated Energy, Arjola Kodra, thekson rëndësinë kësaj iniciative. Kjo iniciative për bashkët nisi si një arsye për të rritur ndërgjegjësimin e të rinjve dhe të rejave për të mbrojtur mjedisin dhe natyrën. Të gjitha këto mbetje që ne shohim këtu ndodhin jo vetëm tokën, liçenet, por kalojnë nëpër lumenjë dhe nëpër dete, që kthehen në një dëm serioz për shëndetin e qytetarëve. Ndajti themi stop ndotjes së mjedisit, të gjitha mbetjet e grumbulluara do të shkojnë për t'u depozituar pranë zonës trajtimit të mbetjeve. Integrated Energy, lider në trajtimin e mbetjeve, ushtron aktivitetet të tila, jo vetëm sot që është dita ndërkombëtare e mjedisit, por vazhdimisht prioriteti shoqërisë mbetet mbrojtja e tokës dhe një mjedisi pastër për të gjithë.